dhe ne e kemi shtruar në rrëtësorën e këshillimit kombëtar, duam të dëgjojmë mendimin e gjithë qytetarëve shqiptarë. Dhe në rast se mendimi i qytetarëve shqiptarë në shumicë do të anojë nga një vendimarrje e re strategjike për qasjen tonë, atëherë edhe ne do të ecim të sigurt në një drejtim që kemi dilemën tonë për ta ndërmarrë, që është ndarja nga Maqedonia e Veriut, nëse edhe pas presidencës franceze nuk do të realizohet hapja e konferencës, se është e pakuptim që ne të presim në pafundësi që Bullgaria të lirojë pengun e vetë, në që jemi një kohë kur flitet për pengje. Maqedonia e Veriut që është realisht peng, edhe kjo mund të vazhdoj pa fund, gjë që është komplet e pa drejtë për Shqipërinë që i ka plotësuar detyrat për vitesh tani. Nëse ju do të plotësoni